Kryeministri Edi Rama në një bashkëbisedim në qendrën De Bijl në Amsterdam foli për politikën, integrimin evropian të Shqipërisë, si edhe për pasionin e tij për artin. Rama u pyet edhe për lirinë e medias, duke u shprehur se në Shqipëri abuzohet në emër të fjalës së lirë dhe s'ka asnjë gazetë apo gazetar që të ketë pasur të lashe prej kësaj. Un vi nga media e lirë, un kam rrezikuar jetën për lirinë e fjalës. Saktësisht kështu. Mua është dashur të kaloj ferrin, fizikisht sepse kam folur. Nuk mund të rri pa folur për gjërave të çmendura që janë rezultati abuzimit me lirinë e fjalës. Duke i rikthyer edhe një herë çështjes e integrimit të vendit, kreu i qeverisë të nënvizoj se Shqipëria është besnike ndaj BE-s dhe nuk do i ndahet këtij vullneti, ndërsa kërkoj që vendi ynë të jetë pjesë e unionit, qoftë edhe pa të drejtë vote. Un besoj se në nivelin udhëheqës, në nivelin ministror, në nivelin europarlamentar, duhet të jemi aty pa të drejtë votimi, por duhet të jemi të pranishëm, duhet të marrim pjesë në jetën politike të Europës, sepse kështu mund t'i shërbejmë më mirë Europës dhe Europa do të ketë një dhimbje koke më pak. Rama, duke folur për marrëdhëniet ekonomike mes Hollandës dhe Shqipërisë, veçoi bashkëpunimin me Shell në fushën e hidrokarbureve dhe paralajmëroi një investim miliardë dollarësh në vitin 2023. Shelli për zbulimin e jashtëzakonshëm të naftës dhe gazit, dhe në qovë se gjithë shka shkon si pas planit, vitin tjetër do të nisim një investim, mjaft investim, disa miliardësh për të nisur prodhime me shpres në 2026. Kjo është më rëndësishmja. Kryeministri Edi Rama në mbylljet e intervistës, që zgjati mbi 90 minuta, tha se Ballkani duhet të mbahet afër nga Bashkimi Evropian për të mos patur gabimet e së shkuarës, duke parë dhe ngjarjet e fundit që po ndodhin në lindje.